Shë zë rastin që mi uru prizenit po edhe gjithë kombit 140 vjetorin e lidhjes së madhe domthon shqiptarët të prizenit e që dim se pas nesër veç do të jetë sakt më 10 qershori që është pra 140 vjetori i lidhjes së prizenit. Prandaj vërtet po të rrinte edhe mydërisi dhe akademiku i madh Ymer Prizreni bashkë me Haxhi Zekën e gjithë ata kolos të mëdhenj që kanë vepruar në lidhjen e Prizrenit, po të rrishin mbyllur e mos të aktivizoheshin, padyshim se as ne nuk kishim e përjetu as shtetin om Shqipërisë, po as Kosovën tonë sot, por ja se aktivizimi i tyre edhe aktivizmi i tyre edhe i shumë kolosve si Ismail Qemalit e të tjerë e ka bërë që vërtet pra edhe ne sot me frymu lirshëm, po edhe me fol neve në gjuhën Shqipe sot edhe me komuniku me gjithë kombin tonë. Inshallah Allah e pranën për gjithve, edhe njëherë urime gjithë kombit, Ramazani e këtë ditë të fundit edhe net të fundit, po edhe lidhja e shqiptare Prizrenit.